Vërtet apo jo? Shikoje deri në fund. Ti, Qa okay, vitimesh? ti- Bandit, bandit, dëgjoj bandit. Na se bëjmë të ganë, të ganë. Unë të kisha lut, të kisha lut vetëm ty, që kur të futesh në live me njerëz, që që je fut dja partje i, me i shok tonin ose me një që ti e adhuron, mos merr ngoj njerëz tjerë që s'janë aty prezent, sepse po të them as ti, as 50.000 persona këtu që janë të e përcjell këtë rast, nuk kanë lidhje fare si që ka ndodhur. Vetëm tre persona janë Dioni, sepse ata tre e kanë organizu. Edhe deri sa nuk flasin ata vet, ose t'ja qinë rob dikush edhe dalin e flasin, na jem të fol kot. Ke parasysh ti? Ora, sa nga na Që intereso mos jemi për a dhënë zotin kraj fare. as El Parubit, as Alex Vishës, as Jo, Samit, as s'bon, no. kujt. Për zotin, mu se më intereso fare. E kam thënë çdo live nuk më intereso Se që ata fare. tre veç më persona keq, ja kanë me qitë vet, ja kam ja u qi rob dikush. Se kanë shti në bela njerëz që s'kan pas bëjnë kurgjo me këtë punë. Kaq. Lesh me qima është bo mua beli o sa, ma mam një se rri vetëm, si dhuni. Kaloni mirë, Zoti ju rujt. E, mos harro se të luan, ata. Gjile gjynë e luan, si i shive në. Do i marrë karta gjynë e luan, nuk të gajti këthej ma vonë. Po shalu unë është më bu varikarën për në me Nuk kena. Hajde për na ik bllokun o Sam, si i qive motrën, se jena shok. I gjyti dhe 23.000 herë varikarën, si i gjyti edhe një, 1.000 herë luana. Dhe s'gju gjokë më merë për shpije. Amër Ose ka, nuk të ka shef, nuk të ka shef për shton. Ka gja, po nuk servelizëm, unë e din aj. E din unë. A kupton, mu mi bje telefonin, du ja hapi, du s'ja hapi. E ke parasysh. Se më nga të, alo baba, po, baba je, po, qa duhet bab? Po, më thuj, po, zoti kryeministër, po, erdha, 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 erdha. Se hapi unë bisha, unë jam me pillin, a kupton, tak, ja për nësi kësaj, për shembull, se maksimumi 1000 euro buxhet ka. A kupton, këma me blera është kjo, për shembull, se sa një që ma me puk mua, a kupton, ma si zarë. Po i kam 1000 euro të TikToku tjetër, unë ja gjyj vetës Luana, po këtë isha ta kacmu. E ke parasysh. Ta bëni followers, është adresë e re çuna, respekte. Të rrit zot sa intrigant je mër legen. E po ta dha. Ha? Sa ta dha je rob të madhe. Për zotin unë e shef për të them, ose më pash mundësi me gjuni lek fare Atë kësha. kanë ngel maraka me të më hym me Kledion live. A. Rob të motra jom, vdek familja jom. Ngele të i vu muzikë kreve ose por qia modhe. Jo, më po më pëlqen muzikë ta si gjë ty edhe më ka shumë kesh se e niva dje ka ju ofendo çuna trop. Ka ofendo Peqincin, e ofendo dy tre veta dhe më vjen shumë kesh kur i bësh të gjëna rob. E di, Po se e më nuk qa duhet do e gjëna më e pisha. Or plako, çdo gjë a kupton? Çdo e mirë ka i të keq, çdo e keq e ka i të mirë. E i Po, me ty jo parasysh mërzit. e, pisha. Me ty që për mos zotin kujto. Të kesh Po famë mërzit. Shqipëri. Të kesh famë Shqipëri, mos kujto se ka me dal për unë, me ner familje, të kesh famë shqiptare. Ka për dal për byll, që për unë, më gjoshit kjo ashtu, Po, çdo gjë është me kohë. Për zotin me hy live me Klevjen, për zotin o bro, fare nuk më ha kari. U mërzita që s'më hape më live dhe të shkruajta 2-3 herë thash çat çka ke, pse u mërzite? Me ty. Thash shapat o vlla. Se ta kam shkruar 2-3 herë live-in edhe nuk Po s'kam edhe qenë s'kom më të rësi, më plak me ner familje. Qa budale. Ta kam qu, s'ta kam qu, nuk përzi mo, o bandit. Se tu nejt me ty që tu, të fol të bë të vjen e njëjtë, të fol në i llav jesu kuer Sami. Ai do kuptu këtë do ngeci, do i thënë me i llav do e shaj. Se jam rrëtkaj, unë ngeci, pa nes do i mon. Kozaku ma lut kajin, tanë ditën privat, hajde im lozim bajm. A do të me gesën su i kam bë, bje me guqin su i kam bë, bje me mujsiun, e kam harru me ko. A do të kam vendos ma mirë me nejt vetëm që tu është shoku, tek pull, se do mos të ta shlosh në i llav di, ja. Hape muhabetin e Klevjusi, e dhon në i llavon. Me bë ma thon në i llav, ai unë e thon ma shumë, se mu s'më karë, se unë rrotkar jam. Unë kam folë privat me ta. Më ka thonë, o vlla, mos më shajt, kam marrë vetëm mos me më shajt. A kupton mojën privat. Nuk shaj, thash, vlla, mos më shaj. Ja po kam këto mundësia, kam vdek familja, thash, më shajt, e thash, unë thash, s'më ha kari hiç, thash, unë shpërthej. A të bani presion. Jo, kam mundësia që jam fuqishëm, po më dërgote. Po ku i ha presionin të no plak? Ku më ha kaj për presionin mu? Kur të me Po, tha. qakun në tokë se të vdes, atëherë i kila duhet me mu. A duke bu vllai? Ta ta di ku ka rrocën jashtë shtëpisë. Qa? A ta di ku ka rrocën jashtë Ka shtëpisë. pjell motër më arë ke shtëpia ime, mër për pole shula, mër për sa të afrohen, vdekt familja igen. A kupton se thotë u flliqa, thotë do më flliqin femna. A kupton s'ka pill motrë, a kupton mu afru ke shtëpia eme. S'ka mu femna për hapin kamp, a kupton na fut karin pill se kena frikë, a kupton na mytët na vrat. S'kan E pyll ka ato ka çka e ke ka shtëpia. e, e, e ka ka e ka ka pak frika me Finemin, më duket. Me E ka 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 pak frika e Finemit. Klevjen. Ha më Klevjo, kapi pak frika e, e Finemit, ha? Dole ti të thonë, po më vrave do të vrasin. Ka vazhdu Finemi më duket, ka merr informata për ty. e ku je Finem djali? Për zotin po se e guci Jo, Finemi, se, vetë e me thonë guci. drejtën Finemi me rëp shtëpia është shumë nalt. Ka fu- ka fuqi në shtet, ka lek, ka njerëz, ka edhe njerëz në shtet. Rëp të mot ta bot Është damin. shumë, është, Edhe se është merr shumë, vesh se shumë ka. shkërdhatë. Rëp do E thonë shumë drejtën. inteligjent. Finemi Shisha ka thot se kupton. Shisha thot, shisha thot Semi, Finemi thot ja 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 run koçën thot. O Sem, rob të shtëpisë, unë e di që e ke shok Klevian, po për kokë familjes miro njerëz në qafë, o, o brother, nuk kam A dapi mi për lojë zotin. kar. Për zotin nuk është gjë e mirë, o Sem. Mo, se shështu ai granohet nga ti dhe i shoh pra, po Finemi nuk o djalë më u shajt. Se Finemi është djalë i mirë, nuk, nuk kur nuk e ka përmend Klevjen, kur nas i lloj. A e kam kuptuar. Rren thot më Është Sami, thanë, mos i- nuk e thash, ju nuk e thash thot. Sami, nuk e thash atë sen thot, o rren. Po tash kështu thot Semi, se Semi s'do probleme me Finemin, o budallat. Semi që kështu të karin, po fill fill po të më ikësh du unë me ta. Sa merë me ju, unë të kanë t'i dhënë rëndësi që sajt, unë rri, unë futëm nga tresa me njerëz. Arri mrapa tu majtë thika me vete si rrëtkoj, më ba me, me fiksime, kush po bjen, kush po ban. Arri këtu me shpirtin tim unë. A lele me se Sami, Sami atë tallë kaj me shqiptarë, da kara, mos u merrni me Samin. Sami ka legu në burg. Tallë kaj me gjithë shqiptarë. Ai lum bashkari, po mirë jo bën me nërë familje. Pret sa ka vjerë me marrë prap konversajnë shtypje, ka vjerë me tallë karin prap. Bandit, Ah, Migom tash një gja. po, Une, se sa i dalë zot Klevjës, e kum dëshmu në dy raste. në qa raste që ke dëshmu? Edhe kur ka qenë Dubai, edhe në Shqipëri. Okej? Për krajën teme e ka pas. S'ka pidh none që i afrohet Klevjës. Pidh none që e ka lind në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni që i afrohet. As te i Sa, sa, makina. sa, sa i sigurt je për këtë fjalë se po? Kur vdes unë po, A je i sigurt? vdes unë po, po, po. Kur vdes unë po, edhe na e kena dëshmu, na kena dalë, Okej, kena ecë, okej, ton okej, sa, ditën- sa, sa, ton ditën e për Tiranë. Sa, sa Jo, lek fut me garanti dita, kena për ecë shë në gjanë si kamp. tu? A? Sa lek fut garanti për shë gjanë si tu thonë që tash live? Sa të marr frymë unë, sa të dush. Kur vdes unë, Po me prek, po me Kush u prek prek? para se të vdekti, sa lek keme, keme, keme pru me i dhonë live? Po le të provon Sa le kush don fut vëlla, le borxh. të provon, Ti? le të provon kush don. Ai në qofë si bjen kuj. Por te prek dikush, le të provon. Hapën i ka dyrt, Ose më gjitha thot Lele shoku, nuk më shefet. gjithë gjitha thot shoku i që e gjanë. bën, i dihet. Gjitha thot shoku i gjanë, Po gjitha të thot thuj shoku i kur- gjanë. po të Ti thuj njef kur gjanë. klevjen e nërë nështë Po po duhet me Po, ngjuti po, që po, gjë. unë kur gjon Se kur thu s'ka pjedh, unë jam të fol për kur vete, thua se kur ti thu s'njeh s'ka pjedh motrë që e prek klevjen, je kanë ofendo gjithëve. Shqipëria, Pse, do me Tirana, Klevjen, ka a? njerëz shumë më të fortë se ti si Klevjo. Ka shumë më të fortë se ju. Po pse s'dulin Tirana? Pse s'dalin Unë i Tirana? Pse s'dalin Unë i Tirana? njo, unë i njo. Po Po pse s'dalin Klevjo, Tirana, Klevjo vlla? shal. Okej, po të shajnë Klevjo çunat në lagjet teme ose të shajnë çunat tjerë si një shumë mirë. Klevjo është Po vetë. s'ka nevojë, s'ka nevojë Klevjo mi shoh çunat. Okej, Klevjo pse e do shafin emin e Nojzin? Kon. Pse e Kush e shoh shoh? Nojzin e Finemin? Jo, e, nuk do të shaj të gjej mirë kur fol Klevjo për Nojzin e Fenemin e gjithë. I thu janë spihun. Ai thot Ati do ju vras, do ju vras me rezultatet e mia. edhe mrapa do ju vras me gur thot dhe me kom ju bë dëm. O vlla, dëgjoj mirë çka fol Klevjo se Klevjo të fol shumë qartë. Çdo ditë sa sa herë që po hin në live, o të fol shumë qartë. Po nëse keni Ore, mbet, inshallah ju ju nëse ju keni mbet me ja majt gajlin Klevjos, ju keni mbet mbrapa me me gjanat e juja. Klevjo ka ecë përpara, Rob, nuk o rob, Klevjo. rob shtëpia brother për mua, Para kërkohet. për mua ti e di se zero Klevjo dhe Klevjo nuk ka sprovat e mia, s'kam i pas atje tjetër, atje e di shumë mirë. Ti vetë e di shumë mirë se provat nuk i ka afër me mua, po s'kam gjë me Klevjon as me S'ka ty. nevojë, s'ka nevojë, Po, s'ka kur thuaj- s'ka nevojë Klevjo po, me i pas provat e tua, o vlla. Çka ka nevojë Ti me pas ka Klevjo do, provat thuje e si tua? burra, ose a e të ka miat? si ka, nuk i ka do. Pse se pranon realitetin? Se Po ti çfarë shumë prova? mirë. Nuk i Çfarë ka. prova? Nuk i Çfarë ka. prova? Ana nuk Çfarë më prova? vot fare, nuk e pos me në nivel me mua se vot A di- fare, për fama më i forti. A di çka është, a di çka është me rëndësi sot? A di çka me rëndësi sot? Sot me rëndësi është sa zero mas nishit ki. Jo se çfarë Jeni më të gangsteri fortë, je me çka lek- bën. Sa me zero lek mas fitoni. nishit ki, vlla, me punë, jo me lek, po me punë. Sa zero mas nishit i qet në radhë. Kjo ka rëndësi, nuk ka rëndësi me dal me nejton ditën në makinë O dhe ma me të shima, o ma të shima, hy si shkruni kalamaj. Ku të mnifni ju shifsha motrën, pjedhë t'i kuptoni provat, ja u shifsha racat në pjedhë. Rob ky është pa plak me ner familje, o plak, ky si pjeku im qof, ne e krym mbyllën e tall kajnë Po me e ner. kam edhe profesion këtë punë, o burr, po mos mos Ky është shoku ka lekë, ky ta Ja, bën. po, ja, po, Mua ma ja, mërë ja, menjën, Kanë rënë qaf kot mu. në qofë se Edhe Eli nxitohet me ty, po nuk më pëlqen, a di si sheke ja çohet me lezet dhe me ke ka Eli krejt fajin. Nuk Jo, kishte jo, gjest jo, jo, unë s'ja kom lënë, unë s'ja kom lënë fajin as Elit, as Aleksit, as për një sekond. Unë vetëm kom thënë që unë se kom fut në, në burg Aleksin. Se mu më kanë akuzu që e kom fut burg Aleksin. Mu ma kanë qu, ma kanë qu ftesën, unë s'kum dash me marr pjesë. Arsye pse s'kum dash me marr pjesë, janë arsyet e mia, se mua i kom vënë s'më ka bin as një sekond. E pse i bindi këta? Nuk e di pse i kanë bind këta, por prapavia e këtij gofondit e di ka ka rrjedhur dhe kry muhabeti. Mos ma merr mirë një gjë të mos se Sami mund të ketë lidhje në GoFund se si hakoj për aq lek. Mos Po s'kan lidhje, s'kan lidhje, s'kan lidhje as ata dy që e kanë e kanë udhëheqë vëlla. O nonë e motra ai si Në gofond unë vishi kom mbyll për mos me bë. Ai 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 shoku jeti mori lek edhe Eli nuk ka marrë asnjë lek mbrapsht. Eli ka dalë me hupje sa. Shoku jam ose shoku i atina ju kanë kthy lek që ju kanë kthy shumë personave. Kështu që mos akuzoni Po. çka keni mes veti lëni njerëz, por gofondi i ka kthy me arsyet e- e gofondit, nuk i ka tërhekur kush edhe s'mundesh ti me bë kërkesë mi tërhek lek. Kush mundet me të kthy ti ktheni U zoti mu- u mu- u munun, i ka u qenë ajo munun goca. për mirë, u munun për mirë ata dy dhe ata dy nuk janë nuk kanë dalë asnjëri keq për zotin. Unë zi pse i japin zor kësaj pune. Po japin Po, zor kësaj pune ata dy se ka qenë shumë më i aftë i treti që e ka bë krejt këtë llovi. Po ai treti ja ka fama e njohim na. Po normal që e njohim. O si lek mos i ktheni ere, mirë meni për vete. Kush i ka marr? A Ai thu mos lesh o- kanë ikë ato. A thu mos o- a thu a, a thu mos o Viktor Doda ro. Unë s'përmend. A thu mos ju boni ju mashtro, ju mashtroj njerëzit tallin karin me ju. Edhe dojnë me u katruj me bandën. Po ky tha Ai s'ka ku ka pjell iku motën, Sami, nuk kam po, se s'ka qenë s'më le me maru Sam. O vlla, nuk janë fjalë për mu thonë, rëp. Se e ke merr një djalin në qafë, ama është shumë gjyna. Jeni të e marrë djalin në qafë qështu. Se jeni ka jap një zemër edhe është shumë problem Tirana. Nënë e motër të krypin në Shqipëri, po them. Me po me tas sharra në gosh, keq me ner familjes, pyet kush se çka ke për mbrapa, kush mbështet. Shumë bukur ti Si je mbështet edhe je shok bravo të çof. Plumin, Ma je vdek shok. familja mes mes Tiranës ta fusin plumin. Pa thuj ti mos të hase sharra aty ku s'duhet. E po të hasi sharra keq. Lek, o Sem, e, për zot, për zotin ti e di se leku ka herë nuk pi ujë. Ke, ke, në shumë raste nuk pi ujë leku. Për zotin. Ta thëm pa të kesh, në shumë raste leku nuk pi ujë vëlla. Po po kujdes, nuk ka gjithçka lekun që tjetë. Që faleminderit Zotit, shnetin po, shoki kam, nuk nuk vujm për lek vëlla, me hangër, me pi, me i shu familjes lek kena. Shumë faleminderit Zotit, e di. Si e ka kërkojmë për më shumë na vëlla. Na gjyne i Luan Sami për lenër burrën në autove. Pa që na hykët punë, jo po kush e mbron, jo kush e mbron. Po na leshin, na gjyne i Luan zoti. Po brother, për kokë familjes ashtu të më me pas probleme me mua, kush? Ja shi motrën e nuk më intereson pra si lloj njeri, për veten teme personal po flas. Unë personalisht. Masanaj me të tjerë bën çfarë dojnë vëlla. Sam, po që e burr tamam na gjyne i Luan. As e dhoj Luani me nërë familje. Ora pshima, mos më thuni mua.